Njësia ju shjellë skanalizimeve dropull, ka rreth 4500 konsumator, ndër të cilët 16 janë ente publike dhe 93 biznese. Për të gjithë ta konsumator me kontrat, kjo njësi po i kushton një rëndësi të veçantë procesit të pagesave. Me gjithse me restrukturimin e shoqërisë ushqyes kanalizimeve, ky proces monitorohet nga drejtoria rajonale Gjirokastër, sektori përkatës në njësinë e dropullit vazhdon të mbikëqyrë çështjen e vjedhjes së të ardhurave nga konsumatorët. Si paraqitet situata me pagesat nga ana e enteve publike në dropull dhe a janë krijuar probleme me konsumatorët që janë në emigracion? Në kuadër të riorganizimit, sektori debive vazhdon punën për mirësimin e të ardhurave. Në dropull i vetmi problemi të ardhurave është vetëm nga emigracioni, sepse njerëzit vinë njerë në vit edhe mundojnë të likuidojnë tërë vitin. Në dropull endet publike, bashkia dhe institucionet publike të tjera nuk kanë asnjë detyrim kundrejt ushqyes kanalizimeve. Pas investimit të ri, jemi në monitorim të situatës edhe në nxjerrjen e kostos të metrokubit. Metrokubi do faturohet si në gjithë botë edhe në dropull me të gjitha rregullat. Po me biznese në bashkinë e dropullit, a janë korrekt pagesat e ujit të pishëm? Biznese private nuk kishim mundësinë e furnizimit të gjitha bizneseve private nga rrjeti i ujësjellësit. Kjo është mundësuar me investimin e ri edhe nuk kemi probleme. Megjithatë, ISO Qirej ushqyes kanalizimeve e dropullit figuron te pitore ndaj operatorit të shpëndarjes energjisë. Sipas përfaqësuesve të njësisë, borxhi ndaj OSHE-s është i mbatur nga perioda para vitit 2019.